Jemi në studio live miq, nuk të transmetim të drejt për drejt. Në këtë të marrë do të jemi nga ora 17 deri në orën 18:30. Do flasim për aksionin e opozitës, një aksion që ditën e kaluar ka kulmuar edhe në protesta të forta dhe të ashpra në sallën e kuvendit. Gjithashtu ka patur edhe tentativa për të vendosur edhe flakën karrigeve të kuvendit. Aja ka dalë opozita të tërheqin vëmendjen e opinionit publik vendas, por edhe atij ndërkombëtar. Për këtë do diskutojmë dhe çfarë do ndodhi në të ardhmen. A do jetë kjo një rrugë pakthyer, pakthim apo do ketë ndoshta edhe një qasje tjetër në javën dhe në muajin e vijim? Pikërisht për këtë do flasim me dy të ftuar në pjesën e parë, por shkurtimisht do t'ju njohim me titujt, më pas do kalojmë më njëherë te të ftuarit në këtë pjesë të parë. Në intervistë për Report Televizion, zëvendës ministri Brendshëm Julian Hoda i tha se punonjësit e policisë për arsye hetimi kanë patur aplikacione që përdoren nga krimi, nuk do të penalizohen. Pas 15 janari do verifikojnë formularët ku efektive tregojnë nëse kanë patur skaj apo enkroqet, kush gënjen hetohet për falsifikim. Më 18 maj në Maqedoninë e Veriut mbahen zgjedhjet parlamentare dhe raundi i dytë i presidencialeve. 100 ditë para zgjedhjeve kryeministri Dimitar Kovacevski do të largohet, ndërsa vendin e tij pritet ta zërë kryeparlamentari aktual Talat Xhaferi. Britania e Madhe ka ndërmarrë një hap tjetër që synon uljen e numrit e emigrantëve në vend, qoftë edhe atyre që synojnë të hyjnë në Mbretërinë e Bashkuar me vizë pune. Në një plan të ri masash është përcaktuar se për të marrë një vizë pune duhet të kesh të garantuar një pagë mbi 38.000 pound. Birush Kabashi, një nga mjeshtrit e artit skenik, u nda nga jeta në moshën 75 vjeçare, pasi mbeti 3 vjeçare me një sëmundje të rëndë. Mbi një gjysmë shekulli në teatr dhe kinematografi, artisti i merituar arriti t'u jap protagonizëm edhe karaktereve, duke i bërë pjesë e ligjërimit të përditshëm.